se ngjeni. Primi më i bukur i natyrës, primi më i bukur i prindërve tuaj, dashuria e madhe e gjyshërve tuaj, e mësuesve tuaj, e një qyteti të tërë. Sot ju jeni buzëqeshja e këtij qyteti. I dhatë jetë gjithë qytetit. I dhatë jetë sheshit të Flamurit. Ju keni të drejta tuaja. Dhe jo më kohë, mesazhi i kësaj dite ishte mbrojtja e buzëqeshjes time. Sepse çdo ditë, jo vetëm në një qeshor, secili nga ne, prindri, shkolla, mësuesi, qyteti, gjithë institucionet, kanë detyrë të garantojnë buzëqeshjen tuaj, të garantojnë të drejtat, liritë, ku dhurojnë juve çdo ditë, ditë më të bukura, jetë të lumtur. Takzoni fëmijë një qeshorin tuaj, qoftë për erë i lumtur, i bukur, si që adu zemra juve dhe prindërve tuaj. Gëzuar! Atëherë përshëndetje të gjithëve, në radhë parë, desha t'ju uroj të gjithë ju fëmijëve që jeni në këtë shesh sot më të shumë se çdo herë tjetër në sheshin e Flamurit, gëzuar të gjithëve një qershori. Në sy tuaj, në përqafime tuaja, në entuziasmin tuaj, sot u ndjeva më mirë se çdo herë tjetër në këtë shesh të madh të Flamurit. Ajo që më pëlqen në këtë ditë të sotshme, të organizuar shumë mirë nga Albana dhe nga stafi të gjithë njerëzve që janë sot kujdesur për këtë fest të madhe, është që ne të gjithë duhet të bëjmë më të mirën për fëmijët, sepse fëmijët të gjithë meritojnë më shumë. Dhe ne prindrit, unë sot si që shikoni kam zgjedhur të marrë dhe vajzën time për të festuar me të gjithë ju, sepse mbi të gjitha jam një prind, si të gjithë prindrit tuaj. Dhe ashtu si shtash, ne prindrit në takon të bëjmë shumë punë. Mbi të gjitha në takon të bëjmë mirë atë që është misioni që kemi, misionin e prindrit. Sepse një fëmijë rritet mirë, atëherë kur ka një familje të shëndetshme. Kur rritet me dashuri, dhe kjo fillon aty ku fëmijët marrin mësimet e para, në familjen e tyre. Një familje shëndetshme rrit fëmijë të shëndetshëm. Për t'i bërë të denjë, për të qenë qytetar të denjë, qytetar të shëndetshëm, për të siguruar të ardhmen e vendit, për të siguruar të ardhmen e vlorës tonë të mrekullueshme. Dhe unë sot, me gëzimin që pash në sytë e fëmijëve, me mbështetjen e madhe që ata kanë sot nga edukatorët e tyre, nga prindrit e tyre, ajo që mund të them me krenari është që qyteti jonë, vlora jonë ka të ardhme, dhe ardhmja është në duar tuaja. Gëzuar festën!